Mbrëmjen e sotme është finalja e madhe e Big Brother VIP 4. Ish-banorja Danja Koka ka bërë një postim në Instagram-in e saj, ku u ka uruar suksese të katër finalistëve. Ajo ka publikuar video me secilin prej finalistëve, Gjestin, Rozanën, Eglin dhe Laertin. Nesër është nata e madhe dhe zemra ime është me katër njerëz që e kanë jetuar këtë rrugëtim me shpirt. Urime Gjestit, Rozanës, Eglit dhe Laertit. Çdo njeri prej jush ka shkruar historinë e vet në këtë rrugëtim. Ju uroj me zemër plot dhe suksese përtej shtëpisë, ka shkruar Danja në postimin e saj në Instagram.